Grupi parlamentar i Partis Demokratike në një deklarat për mediat ka kërkuar në dërprerin e me një hershme të gjdo sulme, shpifja apo gjua e urejtje nda i gjdo antarit të partis, apo cili do që mendon ndonë dryshe me qilim mos shfokusimin e Partis Demokratike nga misioni saj, si dhe riorganizimin e Partis Demokratike të Shqipëris me synim bashkimin e demokratve. Kreu i këti grupi gazmen bardhin në përfundim të mbledhjes bëri thirje për bashkim të të gjithë demokratve duke njësur nga baza. Të e gjdo përfajsusi të demokratve, qofë kënë grupin parlamentar, qofë në kryesin e partis, do duhet jetë forcimi i partis demokratike, do duhet jetë bërja demokratike, e partiz demokratike, forcë alternative qeverisëse në zjedhjet e ardhshme. Unë nuk kam asni kompleks, asni problem të ulem me cilin do, ku kam pranuar të ulem në një trujez për interes të Shqipëris, me kundështarin tim natural politik që është Edi Rama, nuk kam asni kompleks të ulem me cilin do, brënda partiz demokratike, për të parë sy për diskutuar se kush është rruga më e mirë për të shuar për para për partin, të të sebiar, partin demokratike. Unë jam për të njësër një proces që e forcon partin demokratike, bashkon bazën e partis dhe sigurisht në përputhje me statutin, kur partia të jetë gati, do të ketë sigurisht edhe kretarin e saj. Gazmen Bardi u shpresë është i ganqëm të takohet inbituar, me cilin do që me a, ndonë a, ndryshe nga i, përfshirë edhe Sali Berishën me qëllim që të diskutohen rrugët për bashkimin e partisë.